misafir edeten, burada da prezentör, burada da prezentör de. Tarım diyor. Evet, ekspor yaparsan prezentör teşten mi aldın mı pütü? Yani demek bu seç parti tersen. Evet. Evet, bu. Ya ben ne şey bilgin, hadi bir parti de otarsın. Ne de olayım. Ne var? Söyle Pase kjo do të jetë arsyeja për të mbajtë mend më shumë këtë ditë, sot në mbarë botën shënohet dita kundër HIV-it. Cili për ju e keni dëgjuar në herë për HIV-it? Sa nga ju e dini dallimin midis HIV-it edhe AIDS? Kërkush? Sa për ju e dini se qysh transmetohet kësë mundje? Kërkush? Nga kje që posho nuk është mirë as pak. Une nuk do të isha i kënaqur sikur se veç njeri për juve të mos e din të përgjigjen nga pyetjet e mia. Sepse mund t'ju kushtoj shumë. Ashtu që shumë ka kushtu edhe mu. Une kam hiv. Nuk është e lehtë për mu ta them këtë. Për shkak marrës që i atribuohet kësaj sëmundje. Unë jam 22 vjeçar dhe kam menduar që kjo kurs do të më kishte ndodhur mua. Sikurse edhe shumica prej juve që mendoni këtë. Arsyeja pse po e tregoj unë tregimin tim është se dua t'ju ndihmoj atyre të cilët ha mendën duke menduar se duhet të bëjnë seks. Kur isha në vitin e parë të shkollës të mesme, ishim me njërin nga festivalet e muzikës që organizohen. Gjatë koncertit unë njoftuam me një grup të rejash që kishin ardhur nga diaspora. Pas përfundimit të koncertit, vendosëm të vazhdoni ma hengen në shtepin e një shokut që nuk i kishte prindrit në shtepin. Unë përfundova me njërën nga vajzat me seks të pambrojtur. Duke ditur për rreziqet e seksit të pambrojtur, me brenë të ndërgjegja. Kisha kaluar net të tëra duke menduar se jam infektuar dhe një ku jetë e më vazhdoj si me parë. Më kujtohet që kalova tërë natën pa gjumë pasi vendosa të testohem. U testova me sova që isha HIV pozitiv në moshën 18 vjeçar. Pas testimit, asgjë në jetën time nuk ka qenë si më parë. Unë jam nën terapi dhe kam qenë që nga dita e parë. Atë ditën për herë të parë pata marrëdhënie seksuale me dikë dhe nuk u mbrojta. Unë tash i kam 23 vjetë dhe misioni jetës ime është që të ndaj rrëfimin tim me të rinjët,
në mënyrë që ju dhe ata të bëni një jetë të shëndetshme dhe të mbrojtur. Testohoni, do të urreja që dikush nga ju të qëndron të këtu në vendin tim pas ca viteve. Në përgjithësi, jo vetëm për HIV, por edhe sjellje tjera të rrezikshme si alkoholi, droga. Mësoni duke lexuar, lexuar dhe vetëm lexuar dhe dëgjuar e asësi besuar. Mos paraqitoni dhe mos diskriminoni njerëz që kanë HIV. Të pranoni ata qysh me keni planuar edhe mua. Kjo është një ditë e veçantë ashtu siç tha edhe profesoresha në fillim të orës. Dhe unë jam i veçantë sepse ju jeni të veçantë.